Komisioni për punë të brendshme në Parlamentin Europian emëroi të mërkurën deputetin sloven Matjaž Nemec si raportues për heqjen e vizave për serbët e Kosovës, të cilët mbajnë pasaporta të lëshuara nga Serbia. Nemec shkroi në rrjetet sociale se serbët e Kosovës janë të vetmit në Ballkanin Perëndimor që kanë nevojë për vizë për të udhëtuar në Bashkimin Europian, duke nënvizuar se shpreson që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt. Në nëntor të vitit të kaluar Komisioni Europian kishte propozuar që të hiqen vizat edhe për qytetarët serb të Kosovës që mbajnë pasaporta të lëshuara nga Serbia, me arsyetimin se do të mbeteshin të vetmit qytetarë në Europë pa lëvizje të lirë, pas heqjes së vizave për Kosovën më 1 janar të këtij viti. Por ky propozim është kundështuar nga qeveria e Kosovës, e cila ka shprehur shqetësimin e saj, pasi pasaportat e lëshuara nga Serbia i konsideron të palishme. Sipas qeverisë, njohja e këtyre dokumentave do të pengojë integrimin e komunitetit serb dhe shkelë dhe frymën dhe marrëveshjet e dialogut për shuarjen e këtyre strukturave të palishme. Thank you.